Me afrimin e lojrave olimpike dhe paraolimpike dimrorën në Pekin, nga nisje të cilave mungon më pak se një muaj, Komiteti Olimpik Ndërkombëtar vlerëson se qyteti Pritës I ka plotësuar kushtet për mbajtjen e tyre, pasi masat anti-Covid janë marrë. Një ekip I Komitetit Olimpik Ndërkombëtar I udhëhequr nga drejtori ekzekutiv Kristof Dubi, mbërriti në kryeqytetin kinez ditën e mërkurë dhe gjatë një interviste të dhënë një ditë më vonë. A I tha se përgatitjet për eventet sportive kanë ecur mirë. Provat që I paraprin nisjes së lojrave kanë qenë të suksesshme. Disa modifikime të vogla u janë bërë planeve operacionale, por gjithçka është gati. Pistat janë gati dhe duken fantastike. Mund të them se në prag të nisjes së lojrave nuk ka asnjë defekt. Zyrtari I Komitetit Olimpik Ndërkombëtar ka vlerësuar protokollet anti-Covid të ndërmarra nga autoritetet. Lojrat olimpike dimrore do të zhvillohen nga data 4 deri me 20 shkurt dhe do të pasohen nga ato paraolimpike që do të mbahen në mars. Por eventi sportiv rrezikon të humbasë shkëlqimin e tij për shkak të bojkotit nga disa vende perëndimore. Shtetet e Bashkuara, Britania, Kanadaja, por edhe Australia kanë pranuar se nuk do të marrin pjesë në to, me argumentin e shkeljes së të drejtave të njeriut nga shteti kinez.